Preja në këtë janë. Po, preja në kishan. Po, kjo ishte një ndër gabimet që Reja bëri. Se një lojtar që aktivizohet me klubin e vet gjithmonë në një pozicion shumë vështirë, në ekip kombëtar të afkus është një ndeshje në një pozicion tjetër. Ai një ndeshje ndoshta edhe mund ta nxjerrë rastësisht duke u sforcuar në mënyrë, domethënë, shumë të madhe. Por, me logjik, një lojtar duhet të aktivizohet në pozicionin normal, pra që ai luan me ekipin e tij, sepse aty do japi edhe më të mirën për ekipin. E kuptat. Ndalemi pak të eliminatorët e Europianit, mbrëmja luajtur disa ndeshja, i tham pak më parë, Italia humbet në shtëpi, hakmeret pak Anglia për atë humbje që i shkaktoi Italia duke i marrë edhe kupën e Europës. Si ke parë këto ndeshje, si duken ekipet në këto eliminatore? Po, mbrëmja ishin ndeshjet e para, kështu që ndeshja më interesante ishte patjetër kjo e Anglisë me Italinë, unë atë edhe ndoqja. U bën një ndeshje e bukur të drejtën, se zakonisht e kemi parë Italinë që luaj shumë me kujdesme mbrapa, racionale me kundërshtim me atë katimazhin e famshme, por Italia vitet e fundit ka ndryshuar shumë modin e saj lojës. Anglia patjetër me trajnerin e ri, me këtë trajner pamarsisht se nuk është në ato nivele që pretendojnë ato që janë, pra në fitues, të më thënë një ekip kompeticioni, unë nuk i shohë me të nivele akoma. Italia është e brisht, si duket që është nga kjo mos pjesëmarrja në kampionatin botëror, i ka lënë shenjën shumë tjetër dhe nuk po e merë do të vetën. Edhe mbrëm, pam një shumë bukur e një pjesë të dytë, që Italia dominojnë, në fakt, po i pam një pjesë të parë që Italia nuk ishte asurkun, sinqerisht, dhe më thënë, Anglia asaj që dilte e rizikonte, më t'i bëte më shumë gola. Pra nuk mjafton, për mendimin tim, Italia nuk është, ajo Italia që ne jemi mësuar gjithmonë të shohim, pa tjetër që ka të bëjë që do dhe ajo kohën e vetë, por ka shumë punë për të bërë që të vijë aty ku ne kemi pa gjithmonë Italinë. E kuptojmë, kë shikon si pretendente? Pretendente për ku? Për të fitu Europianin, jo për të dalë nga grupi. Me gjithë tani ka probleme dhe dalë. Po, jemi në fazën akoma të kualifikimit. Se jemi kualifikus, kemi asë gjithë sigur, sepse mundohen edhe çuditëra. Tash, futbolli ka ardhur në një pikë që çdo gjë mundodhi. Mundohen edhe çuditëra, ngel Franca jashtë, apo edhe ekip tjetër, edhe çfarë do të thënë. Problemi mos ngeli prapë Gjermania, pa Franca bollariti. Jo, Gjermania këtë gjë ka, jashtë nuk ka ngel në herë. Kur futet brenda aty ngjesh direkt që raundin e parë. Po, të gjitha ato patjetër janë në të njëjtën skuadër që vitet e fundit kanë dominuar. Kemi Francë, Portugali, Spanjë, Angli, Itali, Gjermani, dhe në gjithmonë këtu rrëllohet, se në një skuadrë tjetër nuk nga ka dalë dhe të një, por nga këtu rrëllohet. Unë shofë Francën shumë fort, të ndrejtëm. Francën e shofë edhe në kampionat botëror, si që thash, ku në bisedet që kemi bërë atërë, që Francën e shifësha në finale, ajo doli, por nuk e meritoj që mëse mjerte, për mëndimin tim, për mu duhet a mjerte, e meritoj të atë kupën e botës, po e shofë do mëndon absolute për momentin, e shofë me shumë pak konkurencë Francën, pa tjetër gjithë ekipit e tjera, Angli, Portugali, Itali, Spanjë, Gjermani, janë gjithmonë të afta të bënë diferencët, nuk diskutohet. Pra, ka shumë ekipe që mund të marrë në fundë. Mendon se Haaland do të lërë shenja në këtë Europian? Apo një lojtari? Ti di shumë mirë. Se kishim gjithë të mes, edhe me zi e nëzori e kampion bote mas kaq kohësh, me shtytje nga gjitha krahët, dhe të me ne. A këton, një të absolut me mëndimin tim një lojtar i pasëvëndësushëm.